Selamu aleyküm hoca, nesi lu zotin të jeni mirë, pytja natën e kadrit, mirësit e saj, shkurtimisht të cilat janë, e cilat janë gjunohën që nuk falen në këtë natë. Nata e kadrit është një natë e madhe, me të vërtet është pej nëtëve të mëdhaja, ta bëm natë e madhe. E thomë kështu bashkë, unë e pro me kompo nëse karo me e po një vidë të vogël, kem full pak për tri ajete, për rali shakujem 5 e 5 ajetet e surës Duhan, po kem full gjithësisht, kem full pak, e kem përmen qështje në Allah subhanahu wa ta'ala në këtë mujë thët, e zhjodhi thët, mas part i tha, Allah azza wa jalla ha mim, wal kitabil mubin, e filloj me dy shkronje, shkronje në ha dhe mi tha, pasha librin e qartë, pasha librin e qartë, Kur'an jo libër i qartë, pastaj të regon tha, ne e zbritëm këtë liber, Allahu te barekehu te ala, e zbritëm në një natë, që është fjala për natën e kadrit, që në muajin e Ramazanit, që në atë natë ta ndodhin, çdo punë të urtë ta ndodhin, është natë e madhe, nuk e si ato natë që ne na mësu me ndëgju që nuk kanë bazë në islam, nuk kanë bazë në sunet, që ato duhet me i festu, ka për tërë ndodhi që ka ndodhë, është të vërtej që ka ndodhë, po nuk ka arë në zënet me i festu në ato, edhe me vequpi në atë tjera, veç një natë në dinin islam vequhet, e ajo është natë e kadrit. Allahu tha, edhe të regoj, në surën kadr, inna enzelnahu fi lejletul kadr, lejletul kadri, khajrun min elfi shahr, pa na e zbërtën Kur'anin natën e kadrit, natë e kadrit, është me vlerë sa nimi muaj, La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Wallahi al-azim. A di çka tu na ardh dashurit im? A di çka ka na vjen? A jena të dishim çka është tu na ardh? Është tu na ardh një natë e madhe që vlera e saj është anim i muj. Adhurimi në atë natë, atë që me goditi atë natë me adhurim, me të nëzonë Allahu ty në atë natë, të e adhuru ti Allahun, të e madhuru Allahun, të e falendëru Allahun, logaritet ma shumë se 84 vite të e ke adhuru Allahun. Për atë Aisha i tha dërgumit Zotit, oj dërgumit Allahut, nëse më njën në zemë e nëzo këtë natë, e godas këtë natë, tha qka të thamë oj dërgumit Zotit, tha thuaj o Aisha, Allahume inne ka afuën, të hibbul afuën, tha afu anni, o Zot, ti e falës. O Zotë im, Allahumme inneke afu, o Zotë ti e falës. Wallahi, Allah është falës iman, na falë neve, na i falë gabimet tonë. Wa të hibbu l'afua, i të edan falën, Allah edan falën, wallahi në thirë bre. Në thirë në Kur'anin në fandartë, verë dhe zë, shërë ati në kaptinë një në se ki. Ja dhe u kum li agfira le kum dhënube kum, ju thirë juve që mi falë gjënohët e imbje, në thirë bre, Allah unë adan. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Idan ata shpendohen. Wallahi Allah idan ata. Edan falen. Dan me na fal. Fa'fu anni. Dan me fal mua. O Zot, ti edan fal. Falu ti e bukur. Pash Allah në shokët. O Zot, ti e falis. Edan falen. Me fal mua. Ja Rab, na fal. Pash madnin ton. Pash madnin ton dhe fal. Pastaj pa thot, qa ka vler? Vler zbrisin me laqet, zbrisin me laqet në to. E përse na nuk i shojë, po na e besojë përse zbrasin. E ka pa të natë një qëtësi. Vlerë sa një muaj, ka qëtësi, ka rahati. Në të, në këtë natë, caktohet gjithë gjë që do të ndodhë në vitin që vjen. Dhe më thonë, caktohet kush ka me tu, kush ka me vdek, që ata plakat tana. O, Zotë më shiraj nanat tana që kanë vdek. Ja, Rab, sa të mira jo në kohën. O sa muslimonet mira ju kohë. A di që ka ndonë për natën e kalve? Ka ndonë hapet qëllë, a i qëllë nuk hapet. Nuk hapet në formën fizike në e pana. Për kuptimin qëllë hapet, doat pranohen, mirësit zbresin. Kjo është kuptimi. Ato nuk kanë dit me fojnë kështu me shumë fjallë. Po ato kanë pas imonët dashurit e mi. Kanë pas imonë, vallahil adhim. Vallahil adhim kanë pas imonë. Ka dhënë hape qëli, pasha Zotën hape qëli, vallaj hape qëli, a në jonë mënyrë fizike, po hape qëli se zbrisin me lashet Allahut Azogel, zbret Gjebraili a.s. E din atë puna se din, natën e kadrit zbret Gjebraili a.s. me lashet e ti. Natë e madhe, o dashurit e një, Allahun ha bëtë nasi bej marë mirësit e kësaj natë, vallahi nga dhënë, pasha Allahun që është një, vallahi,
Mas me flejt hisnir jam dhimbre. Wallahi l'alim unë bendoj se si cilë për neve duhet me mendu mirë edhe gatë. Sot do dita 19, është realisht 9:20. Po hynëm, ja nisem me hinë dhe në fundit. Atëherë, me bo me logari, wallahi nëse ke flejt për zojmë 8 orë, mos flejt 8 orë. Mos flejt 8 orë, dush me flejt 5. Mu ishë edhe 4, mu ishë mos me flejt ishë, ishë mos flejt. Që e flejmë bre, 240 orë, jënë krejtë pytje. Unë e di që s'mundem njerëz, nuk pa thamën e, joja, flej. Ama mos flej si zakonisht, shfrytëzoje, o i dashur jem, se vallaj, lalim, na nuk din bre, adin sa dashur tonë, adin sa, sa njerëz si i kem dasht, e na kanë dasht, ju në konë në Ramazanin e kalum me ne e sot cion. E din ti ata se din. Ku ki garanci se ki me konë ti në Ramazanin tjetër? Na s'kena garanci s'di e mbrim natën e kadrim. Na nuk din, iftarin son të amundem me mbrim. Veq i e purë dhe Allahu që tash me leqin. Meleku të dhekë, vallaj ma merë shpiti që du të jonë të folë para juve. A mundet, mundet, vallaj, unë e kom i t'i kohë. I t'i kohë t'bindje kemë, edhe gjithë nësi muslimane besojmë ta. Se kur gjohë s'kena t'garantume, para atë në jetojmë në rahati. Na nuk lodhem, nuk është që i muslimani nuk planifikon, nuk është që i muslimani nuk mendon, po na nuk e qojmë këtë energjin tonë të me du përlarë, se na nuk dima do t'a mbrim të ardhme. Na punojmë për tashmen, tashmen, tashpunojmë. Po Allah na bovë nasib me mbri këtë natë të madhe. Luteni Allahun, edhe shpeshtojni lutjen e nanës e besimtarve që jam soj pejgamberi e sam, o Zot, Allahumme inneke afuvun, tu hibbul afwa, fa'fu anni, o Zot, ti e falës, edon faljen me falmu. O Zot, ti e falës, edon faljen me falmua. Pastaj pjesa e dytë e pyetjes është se cilat gjuna nuk falen këtë natë, vetëm se shirku nuk falet. Shirku nuk falet. Shirku nuk falet këtë natë. Shirku nuk falet. Ndërsa, për mëkatet e mëdha ka khilaf të ulemat. Kam mispajtim, disa ulema thonë, jo, edhe mëkatet e mëdha falen. Po Allahu Teala alem, Allahu e din më së miri, mëkatet e mëdha nuk falen, se mëkatet e mëdha duhet pendim pa tjetër. Edhe pse këta që thonë falen e kanë një argument fort e kanë. E kanë fjallën Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Subhanahu wa Ta'ala thot, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, wa yaghfiru ma duna dhalika limen yasha. Ta Allahu shirku se falë. Shirku nuk e falë as kujtë. Për pas shirku, i falë Allahu kujtë dënë. Wallahi, kjo është argument bajagi i fort. Edhe njerë pa thonë, ulemat kanë thonë disa për ulemave të akides, e kanë përmen, ka thonë se Allahu, natën e kadrit, i falë edhe me katët e dhaja. Edhe janë argumentu, jo veç natën e kadrit, po edhe, kanë thonë, edhe në tjera atë momentet kur Zoti e shtri faljen e ti, i falë edhe me katët e dhaja. Pse? Se kanë thonë, me janë argumentu me këtë, janë argumentu me këtë ajet, inna Allah e leghëfyrë e një shërë e kebi, o e leghëfyrë me dhune dhe, një këni me një shërë, Allahu shirë ku nuk e falë, dërsa falë për pas shikut, që ka dëshëranaj, kuj do një falë? Edhe për besimit e ahlusën në valgjema'a, është se me katari, gjunahshari që i bënë me katët e mëdhaja, është ndër dëshirën e Allahut. Nëse dënë Allahu e falë, nëse dënë e dënën Allahu Ta'ala alem, Wallahu Ta'ala alem, Zotë e din mas e mirit.